Policia e Tursit në bashkëpunim me prokurorinë kanë vijuar hetimet e thelluara hetimore për zbardhjen e rrethanave të humbjes së jetës së 32 vjeçares me inicialet LP, trupi së cilës u qet poshtë urës së Dajlanit dje. Si rezultat i hetimeve dhe operacionit të koduar deluzion, u bë mundur zbardhja dhe identifikimi dhe kapja e dy autorëve të dyshuar. Shtetasit me inicialet AB 22 vjeç banues në Lushnjë dhe YK 45 vjeç banues në Durrës. Nga hetimet rezulton se rreth orës 1, poshtë urës së Dajlanit, 32 vjeçaria është konfliktuar me këta shtetas, të cilët më pas e kanë qelluar me një mjet pres ku ka dëruar jetë. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës për hetime të mëtejshme.